si kanë qënë mërdhënjet mes Shqipëris dhe Gjermanis, si janë aktualisht. Do të diskutojmë në këto momente me të ftuarin që kemi në studio, është zoti Armand Plaka, studiues. Kënaqësi të kemi në studio, mirëserdhët. Mirëserdhët. Faleminderit për ftesën. Prej 27 vitesh nuk kishte vizituar Shqipëria nga një president gjerman. Vizita e fundit ishte në vitin 1995 dhe në fakt pak po shkruhet këto ditë. Pra, të gjitha në përgjithësi i referohen që në 27 vite, ndërkohë që ne kemi ndryshuar sistemin prej 3 dekadash tashmë. Keni drejt në konstatimin tuaj, në fakt vetë si studios, po edhe dashamirës i historisë, mundojmë ta vetë theksin edhe tek plani vertikal, pra, kënd vështrimi historik, po kuptohet të mbarësur me shumë zhvillime në aktualitetin politik, historia është një vend minor, dhe kjo besoj është arsyeja që edhe nëse gërmojmë, bëjmë një kërkim të thjesht të ditës rreth lajmeve për sa i përket vizitës së presidentit Steinmeier, shohim që të gjithë përsërisin paragrafin ku thuhet që mungon që për 27 vitesh një vizitë në nivelit të tillë në Shqipëri, pa përmendur se kush ka qenë dhe kur ka qenë. Në fakt, me që është rasti dhe po më jepni mundësinë, më sjell ndërmend vitin 1995, kuptohet shumë i ri në atë kohë, kur e kam përjetuar edhe vetë, vizitën e parë të një presidenti federal gjerman, pra një nga paraardhësit, pra jo paraardhësi direkt i zotit Steinmeier, ka qenë presidenti i nderuar pra në atë kohë Roman Herzog, i cili në vitin 1995 bëri një vizit, kuptohet, shumë të rëndësishme, pra për kohën ose nga më të rëndësishmet në Shqipërinë, asaj kohë, dy vite para 97-ës, pra e cila kishte sigurisht ato objektivat e veta, që pastaj me ardhin në 97-ës e zhvillimet e tjera, kuptohet, kaluam në faza tjera, po kaq për sa i përket historisë. Të paktën viti ka qenë në rregull, thjesht nuk kanë qenë detajet në lidhje me presidentin gjerman të asaj kohe që ka vizituar Shqipërinë. Si do t'i vlerësonit ju marrëdhëniet mes dy vendeve? Marrëdhëniet mes dy vendeve unë do t'i vlerësoj si shumë të mira, edhe në pikpamje historike që nga rivendosja tyre në vitin 1987, por edhe nga pikpamja e dinamikës së zhvillimit të tyre në vitet e fundit, pra kemi një dinamikë zhvillimi ndryshe nga ajo historike, kuptohet sfidat janë shtuar, prioritetet kanë ndryshuar, por ajo që më gëzon është fakti se kemi një lloj crescendoje të rolit të Gjermanisë në lidhje me perspektivën integruese të rajonit tonë dhe posaçërisht të Shqipërisë dhe të Kosovës, ku duket se Gjermania ka rimar, le të themi, se u krijua një lloj përshtypje që me largimin e zonjës Merkel do të kishim një lloj tërheqje të Gjermanisë për sa i përket objektivave në lidhje me rajonin tonë. Mirë po, nuk po del as pak ashtu, kuptohet që koalicioni i ri qeveritar i ullhequr nga kancelari Scholz duket se ka vënë prioritet të synimeve të veta, integrimin e Ballkanit Perëndimor të ardhmen e ti e ka festuar edhe në samitin e fundit që procesi Berlinit do të vijojë siç edhe në fakt u nisu iniciua në drejtimin e kancelares Merkel. Kemi një lloj rifreskimi pra të objektivave gjermane të theksuara për më tepër në ato që të kyçura pra shumë në ato që quhet procesi i Berlinit, i cili tashmë kuptohet e ka marrë ullën nga Berlini, por ai është proces le të themi i Brukselit. Pra me bekimin e Brukselit, një proces ku flamurin e ka marrë Gjermania, po kuptohet që ndër proceset më primare të agendës Brukselit, ku janë kyçur pa hezitim pra të gjitha vendet e rajonit tonë, dhe ku theksohet vazhdimisht perspektiva e afërt, po edhe ardhmja për te i saj pra, në ato që na lidh pazgjithshmërisht me Gjermaninë dhe vendet e tjera të Europës. Është e njëjta vëmendje si për Gjermaninë ashtu edhe për vendet e Bashkimit Evropian drejt Ballkanit Perëndimor, sepse ne kemi parë vizitat e ish kancelares, presidenti Macron, presidentët e Këshillit të Evropës, të Komisionit Evropian, pra kanë qenë në Shqipëri, kanë qenë edhe në vendet e Ballkanit. Vjen të jetë ajo vëmendje e unifikuar e të gjitha vendeve? Unë mendoj se fatmirësisht në këtë aspekt
kemi lajme të mira, pra shohim një lloj sinergjie, një bashkim energjisë të Bruxellit dhe të Berlinit, sigurisht që ka pasur dhe ulje ngritje, ka pasur dhe performancë që le pak për dëshëruar në lider të veçantë të Bashkimit Evropian, po mos harrojmë se kreet kryesor të tij ka përçuar për gjatë gjithë kësaj kohe mesazhe shumë shpresdhënëse. Dhe na kanë bërë të kuptojmë që Bruxelli nuk e ka humbur pra vëmendjen ndaj rajonit ton, dhe nga ana tjetër pra kjo ka shërbyer që ne mos humbim busullën ton orientuese. Por për te deklaratave, nëse e shohim në rrafshin praktik, her pas here ndryshimi i kritereve, shtimi krahasimisht me vendet që janë bërë të fundit pjesë e Bashkimit Evropian e ka vështirësuar dhe ngadalësuar ndjeshëm procesin në Ballkanin Perëndimor. Ne kemi më së 2 vite që kishim marrë dakordsinë e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për çeljen e negociatave, por çelja faktike e tyre ndodhi vetëm në muajin korrik të këtij viti, pra vetëm para pak muajsh. Keni të drejtë. Mos e 2 vite më vonë pasi ishin dakordsuar vendet e Bashkimit Evropian. Ndërkohë nëse shohim edhe ritmet e negociatave për shembull në Serbi, në Malin e Zi, pra duket se ka një ritëm të ngadalësuar krahasimisht me nisjen vite më parë. Keni të drejtë, po duhet jemi të ndërgjeshëm për sfidat e sidomos këtyre 3 viteve të fundit. Pandemia, tashmë së fundi prej gati një viti edhe konflikti në Ukrainë, por edhe një lloj rritje të thellë të skepticizmit në Europë në përgjithësi, por lajmi i mirë në këtë mes është se Gjermania të paktën ka vijuar gjatë gjithë kohës, sigurisht duke na dhënë këshillat e dura dhe vërejtjet shumë të gjetura, pra, por nuk ka munguar kur mbështetja apo avokatia, themi më mirë, e Berlinit zyrtar në gjirin e vendeve anëtare të BE-s. Dhe kemi parë që skepticizmi më i madh apo problemi më të madh na kanë ardhur nga vende të tilla si Franca, Danimarka, Holanda. Për te i saj mos harrojmë dhe mëkatet tona, pra. Po. Kemi edhe ne problemet tona, pra në atë dijen sfidat madhore, pra problemet me korrupsionin, me reformën në administratë, në sistemin juridik gjyqësor e tjera reformat ekonomike, pra të lidhura pazgjithshmërisht me ato që quhet performanca jon, pra është libri jon i bëmave përball Bruxellit, i cili sigurisht jo gjatë gjithë kohës nuk është se ka qenë një gjykatës i drejtë gjithë kohës. Ndërkohë, nëse shohim edhe zhvillimet e fundit, në fakt ju nuk janë të fundit, por prej muajsh tashmë agresionin ushtarak rus në Ukrainë, si do të ndikojë kjo në lidhje me proceset integruese? Mendoni se do të ketë një përshpejtim të afrimit të Ballkanit Perëndimor drejt Bashkimit Evropian? Më lejoni të përmend një aksiom shumë të njohur, besoj në mbar botën, ku thuhet, aq më tepër në gjuhën shqipe, ku thuhet që jo çdo gjë e keqe vjen për keq. Edhe ky është rasti edhe me atë që ka ndodhur pra në konfliktin apo agresionin rus në Ukrainë, duket pak cinike, sepse atje bëhet fjalë për viktima, për njerëz që po mbasin jetën, për vuajtje njerëzore, por nga ana tjetër kjo i ka dhënë një shtytje ose e ka bërë Bruxellin dhe vendet e tjera anëtare të mendojnë dhe njëherë më thellë perspektivën integruese të Ballkanit, duke i dhënë një ritëm më të përshpejtuar në mënyrë që Ballkani mos bëhet prej atyre që thuhen alternativa apo skenare të dyta apo të treta, për të cilat absolutisht do ishin të pamendueshme dhe nuk kanë kurfarë leverdije, sidomos në rastin e shqiptarëve në përgjithësi në Kosovë dhe në Shqipëri, kur dihet se shumica e publikut në Kosovë dhe në Shqipëri është shprehur për një perspektivë europiane pa duke të kaluar çdo lloj alternative tjetër. Pra ne nuk kemi të ardhme tjetër, nuk shohim të ardhme tjetër, ky është lajmi i mirë si majtas si djathtas. Dy krahat e politikës tonë, po edhe publiku në përgjithësi në për sondazhe, ka dhënë rezultate optimiste, ka pasur një ulje të vogël 2-3 vitet e fundit. Të ndjeshme në fakt. Edhe Shqipëria është përshkruar nga 90 kemi shkuar në 70% si Europdashës. Është shtuar dhe Shqipëri pak ai që quhet euroskepticizmi, por kuptohet është shumë pak. Do të lodhur duke pritur çeljen e negociatave të popullsisë apo të publikut. Të lodhur nga zvaritja e çeljes së negociatave ndoshta. Arsye ka plot, por sikurse ju thash, jemi të bindur që nuk ka alternativë tjetër dhe kjo është gjëja më e mirë, paktën ky lloj konsensusi në klasën politike shqiptare, po edhe brenda të gjirit të popullsisë apo të publikut shqiptar, është lajmi më i mirë për ne në lidhje me Bruxellin. Edhe në aspektin gjeografik s'kemi ku shkojmë, pjesë e Europës jemi. Ndërkohë ju e përmendët pak
çështjen e procesit të Berlinit, paralelisht kemi edhe Ballkanin e hapur që ka mendime që thonë se është mbivendosur, ka edhe mendime që deklarojnë se janë dy procese paralele. Si mendoni? Unë mendoj që duke pasur parasysh edhe deklaratat e kancelarit Scholz të paradokove, pa kuptohet edhe si një shumatore opinioneve që vinë nga vektorë të ndryshëm të analizë dhe politikë, të politikanëve, brenda dhe jashtë Shqipërisë, është kuptuar se Berlini në mënyrë eksplicite nuk e ka përjashtuar procesin e Ballkanit të hapur, ka tentuar që të verë theksin tek gjithë përfshirja, pra duke inkorporuar brenda vetes të proces, por kuptohet nëse Ballkani i hapur ndryshe nga çmendoi, do të përfundoi dhe do të vazhdoi të jetë vetëm një lloj marrëveshje midis tre liderëve të vendeve të rajonit tonë, dhe nuk për arsye ndryshme s'po diskutoj këtu skepticizmin e Kosovës, refuzimin e Kosovës, skepticizmin e Bosnjë Hercegovinës apo një pjesë të Malit-Zi, do që vijojnë të precipitojnë. Mendoj se procesi më i mirë pra në këtë rast do të ishte përfundimisht pra ai i Berlinit. Dhe procesi Ballkanit të hapur mund të vazhdoj të jetë prezent deri në pikën që nuk e dëmton të proces, pra procesin e Berlin nuk bie ndesh me objektivat e tij dhe të arrijë atë që i është thënë pra gjithë përfshirjen. Dhe nëse do të vijojë i tillë vetëm me tre shtete pjesëmarrëse? Sigurisht e thash, nëse do vijojë i tillë nuk shoh shumë perspektivë për të. Sigurisht që ka dhe një lloj mbivendosje në marrëveshje, në objektiva, por më së miri u bën të qarta me procesin e Berlinit, me nënshkrimin e marrëveshjeve që u arritëm në fillim të muajit, më 3 nëntor, në mos gaboj në Berlin. Ishin marrëveshje të bekuara nga Brukseli dhe nga Berlini, pra, dhe që janë të vlefshme dhe do të implementohen në gjithë rajonin, nga Bosnia në Shqipëri, nga Maqedonia në Maltëzi, përfshirë dhe Kosovën. Duket sikur pra Ballkani hapur sikur se thash shpikërisht kjo që thoni ju. Ndërkohë vizita e zotit Steinmeier në rajonin e Ballkanit Perëndimor është në linjë me atë që ne thamë dëshirën për ta marrë Ballkanin sa më shpejt në Union, pikërisht për shkak të frikës se mund të ketë influencë ruse, që dihet që është prezente në Ballkan. Objektivat e vizitës fundit të presidentit Steinmeier janë bërë të ditura, sikur se të agenda që e përmendët ju. Fillim, kohë më parë, edhe përkojnë me le të themi, shpresë apo mendim publik në të dyja vendet tona, që është i pozitiviteti, pra është marja ose theksimi dhe njëherë i perspektivës europiane të rajonit tonë, pa lënë ekuivoke apo më dyshje, në mënyrë, sidomos në kohën e sotme, kur kuptohet roli i Rusis, i Kinës, aktorëve të tretë, s'po përmend të tjerë, kuptohet është shumë prezent, duhet theksuar sa më shumë kjo aspekt, pra kjo perspektivë europiane e rajonit tonë, në të cilën shërben pa dyshim, pra, pikë së pari edhe vizita më e fundit e presidentit Steinmeier. Pra, ju mendoni që në përgjithësi do të sjellë një përafrim të procesit të integrimit të Ballkanit Perëndimor, sepse ne kemi parë dhe rrugtimi i Shqipërisë ka qenë krah për krah në blok me Maqedoninë e Veriut, pra një prirje e shteteve të Bashkimit Evropian për ta parë të gjithë Ballkanin të integruar dhe jo shtetet të ndara, të veçuara. Sigurisht ju e theksuat që shqiptarët e Shqipërisë dhe të Kosovës janë Europdashës, nuk kanë asnjë alternativë tjetër, e shohin veten në të ardhmen në Bashkimin Evropian, por ç'ndodh me Serbinë? Mund të prish balancat në rajon, duke qenë se duhet të integrohemi si Ballkani Perëndimor, siç është theksuar në vazhdimsi? Keni të drejtë, për të cinizmit, pra sikur se e thash dhe më parë, me ato që po ndodh me luftën në Ukrainë, duhet shikuar edhe një lloj ose është për t'u vënë re dhe për t'u vlerësuar një lloj ndryshimi sado i vogël i strategjisë së BE-s, po edhe i qasjes së Berlinit në përgjithësi, pra i Bashkimit Evropian kundrejt Serbisë, për ta parë atë si një aktor e cila ftohet të vendosi për të ardhmen e saj. Nuk mund të vazhdoj përjetësisht të jetë në ta shohë të ardhmen e saj në dy plane, pra edhe me lidhje shumë të veçanta me Rusinë, edhe me Bashkimin Evropian. Nuk mund të jetë gjithmonë përfituese e asaj që mund të quhet politika
e dikushme e Titos në ish Jugosllavi, pra e mos angazhimit, po që ne në Shqipi themi për kthejnë në gjuhë popullore, pra që një mirë pinë në dy nëna, ajo nuk mund të vazhdoj më pa fund. Serbisë po i bëjt një loj presioni nga vektorë të ndryshëm, kuptohet që edhe Serbia ka avokatët e vetë brenda gjirit të BE-s, por presioni është shtuar për të kompaktuar politikat e saj të jashtme me Bashkimin Evropian, sikurse është ajo për shkakun për edhe ka dhënë deri diku rezultat, sikurse është ajo e sanksioneve ndaj Rusisë, ku të paktën me votë nuk ka dalë kundra politikës së BE-s, por në plan praktik kuptohet që Serbia ka atë lloj handikapi, do vazhdoj të ketë lidhje edhe s'mund ta pengosh faktikisht lidhje speciale apo shumë të veçanta me Rusinë që e sheh si vllat madh. Ka pasur madje edhe deklarata nga zyrtarët e Bashkimit Evropian që integrimi të kufizohet me votën kundër Rusisë nga anën e Serbisë. Por kjo s'po ndodh deri tani, gjithsesi sikurse u thash kjo kuptim është ende larg antarësimit me të drejtat të plota. Kjo besoj fekson dhe më shumë ato që thash më parë që ka vektor avokatie ndaj Serbisë, po ka edhe vektor që po i rrisin presionin Serbisë për t'i thënë tashmë është momenti të zgjedhësh o me ne o me ata. Nuk të ndahet. Por kuptohet Serbia vazhdon në ato shinat e politikës vetë jashtë, po besoj pra e ka themelin që në kohën e Titos me politikën e vendeve të paangazhuara, por sikurse kuptohet me dinamizmin që kanë zhvillimet e sotme në Europë edhe ato globale, i diktojnë Serbisë tashmë të ja bëjnë më të vështirë vazhdimin e asaj rruge. Integrimi ekonomik, pa diskutim që është shumë i rëndësishëm dhe është theksuar prej vitesh edhe nga eksponentë më të lartë të Bashkimit Evropian që krijimi një tregu të përbashkët në rajonin e Ballkanit Perëndimor do të shërbejë si një paradhom në momentin që Ballkani Perëndimor do të jetë gati për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian dhe për t'i bërë ballë konkurrencës, presioneve të shumta që vijnë si pasojë e tregut të përbashkët evropian, për shkak të standardeve, cilësisë, por edhe shumë kushteve të tjera që të paktën bizneset në Shqipëri janë ende larg së plotësuari. Mendoni se me rrugëtimin, nëse do të shkoj, pra do të ketë një sukses procesi i Berlinit, do t'i hapet rruga krijimit të një tregu të përbashkët rajonal dhe si do ta gjej veten në Shqipëri kur të arrim këtë moment? Në fakt kanë qenë një sër marrëveshjes të nënshkruara për gjatë gjithë këtyre, po themi 20 viteve të fundit që kurse ka filluar, e themi zyrtarisht, procesi apo rruga e gjatë e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, janë incentiva që shkojnë në atë drejtim, pra drejt katër lirive themelore dhe aq më tepër të tregut, pra. Këti synimi i shërbejnë edhe incentivat që shtronë procesi i Berlinit, por kuptohet akoma po të shohim vëllimin e këmbimeve tregtare midis Gjermanisë dhe Shqipërisë, po edhe ato me rajonin tonë, kuptohet që ka diferenca shumë planshe. Pra, kemi një diferencë midis vëllimit të tregtar të Gjermanisë me Serbinë dhe Gjermanisë me Shqipërinë. Nga ana tjetër, kemi një lloj vëllimi tregtar me... Si qëndron në raport? Për shembull, nëse referohemi të dhënave të 10 mujori 2022, ne pjesën 59.6% të gjithë tregtisë kemi me vendet e Bashkimit Evropian, ku Gjermania renditet partneri unë i katërt. Po, me Serbinë, në çfarë rankimi është Gjermania? Faktikisht vijon të renditet i katërti për disa vitesh, pavarësisht se në një plan tjetër shumë e derdhur nga Gjermania Federale, pra që kurse filloi bashkëpunimi mes dy vendeve në vitin 1988 zyrtarisht, pra parëse zyrtarisht si marrëdhënie u vendosën në 87, po bashkëpunimi po them ekonomik, kemi rreth 1.2 miliard euro të hedhura në donacione, në forma të ndryshme, në ato që quhen projekte të zhvillimit mes dy vendeve. Kuptohet në këtë aspekt Gjermania renditet në vendet e para, por përsa i përket vëllimit tregtar, sikurse e thatë dhe ju, edhe viti 2020 tregon të njëjtën performancë, të njëjtën ranking për Gjermaninë, 21-22 në vijim se po mbyllet në fakt. Kuptohet ka mundësi për të qenë më lartë, por Shqipëria do vijoj të jetë ndoshta të gjuhet fort nga vendet, kuptohet, përreth
Po, vendet për rreth. Desha ftoja janë të BE-s, po nuk mund ta shmangim, pra është Italia, Greqia, edhe fakti që Gjermania është pak më larg. Sigurisht është dëshira, është dëshira të shtojë me Gjermaninë. Mirë, ne kemi qenë në bazën krahasimore, zoti Plaka, për shembull në rajon. Mjafton që të ishim të përzgjedhurit e Gjermanisë në rajon, do të ishte sigurisht. Nëse pastaj kjo hyn edhe çik, nëse do të shihim në terma historik, kuptohet për te dashamirësisë apo asaj atij cili cili është shteti rajonal që ka marr pjesën më të madhe të investimeve dhe vëmendjes së investitorëve. Nuk është fshet ta themi sepse statistikat janë aty, kuptohet që vendet e ish jugoslavisë vijnë të përfitin më shumë edhe në raporte të ndryshme, edhe në raport me popullsinë më shumë se sa Shqipëria fonde zhvillimore nga Gjermania edhe në terma të bashkëpunimit ekonomik të përgjithshëm edhe të vëllimit tregtar. Kjo mbase ka bërë me vendet sa ta aftë janë me që merrem dhe me histori, kuptohet edhe në kohën e ish Jugoslavis, çuditërisht kishte edhe në atë kohë një lloj përkëdheli, një lloj statusi privilegjuar, madje mbaj mend tu disa raporte sekrete të ish, edhe në atë kohë ishte një qeveri e majt, e udhëhequr nga Willy Brandt, në bashkëpunim me liberalet në vitet, pra nga funi viteve 60, pas ndërhyrjes ruse në Prag, kishte një lloj tendence për ta përkëdhelur shumë Jugosllavinë, për ta parë si një vend ku zbuteshin ose një vend me shumë interes dhe me shumë rëndësi për të përballur me objektivat e në atë kohë Bashkimit Sovjetik. Nuk besoj se ndiqet e njëjta politikë sot, por kuptohet edhe si vijim si një lloj tradite, ato vende vijojnë të kenë një interes pak më të mall ekonomik nga Gjermania Federale sesa Shqipëria, por kuptohet kjo tashmë është zgjidhur në një mënyrë tjetër. Sigurisht që Serbia është vend më i mall se Shqipëria, edhe GDP-ja e saj është goxha më e madhe dhe impresionuese në krahasim me atë të Shqipërisë, por Brukseli dhe Gjermania kanë zgjidhur në mënyrë tjetër. Pra, duke thënë që bashkojnë tregjet në mënyrë që mos të shihet kaq fort kjo diferenca, mënyrë që ne të kooperojmë ose të operojmë në një treg më të madh dhe të hapur rajonal dhe jo më kombëtar. Dhe në fakt shu argumentuar dhe ofën. Në fakt shu zbutën dhe ofën retorika politike. Në momentin që unisë ofën Balkan, kjo ishte se imi kryesor, duke qenë se ende nuk e kemi një treg të përbashkët, por në ofën Balkan e vetëm 3 shtete ende. Dhe kjo tregon gjasat që të përfshihen të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor deri tani. Por duhet të mbajmë parasysh, sado që mund ta kritikojmë, ka pasur ftesa të vazhdueshme nga tre aktorët, pra asaj që po dhe në takimin e fundit Shqipëria, Serbia dhe Maqedonia e Veriut. Ka pasur ftesa vazhdueshme për tre vendet e tjera që janë skeptike apo refuzuese. Dhe ishte Bosnia dhe me Malin e Zi si të ftuar. Duket bile sot ka një seancë në Parlamentin Evropian, do ka shumë mundësi që të në mënyrë eksplicite le të themi ti vjet vula të armës së Ballkanit të hapur ose të shohim çfarë vendimi do kenë, por kuptohet, sikurse e thash dhe më parë, ka edhe një lloj mbivendosje të objektivave, shpeshherë është shumë e vështirë të dallosh se ku përplaset procesi i Berlinit me procesin e Ballkanit të hapur, që në fakt duket sikur është e njëjta gjë. Kuptohet ndryshim më të madh në shoh të siguria që jep procesi i Berlinit, se është një proces i mbjellë dhe i bekuar nga Berlini dhe Bruxelli, dhe është gjithpërfshirës, falni, nuk kemi refuzim nga Kosova apo aktorët e tjerë rajonal, nuk e kemi, sikurse kemi ke Ballkani i hapur, pa i hyrë këtu arsyeve sepse. Dhe kështu që e bën këtë një proces më serioz, më të besueshëm. Përveç vizitës së presidentit gjerman, që padyshim që është ngjarje e madhe, ngjarja më e madhe është samiti i datës 6, liderët e Bashkimit Evropian do të jenë gjithë në Tiranë. Mendoni se pikërisht arsye kryesore pse është zgjedhur të zhvillohet në një vend ballkanik, është dëshira ose edhe kujdesi i madh ndaj këtij rajoni për ta pasur shumë shpejt në gjirin e vet. Sigurisht që është një vend shumë mallor, nga më mallorët e gjithë këtyre, nuk mund ta veprojnë nëse them e gjithë këtyre 30 viteve të Shqipërisë në demokraci. Për te asaj që pritet të organizojë dhe opozita, edhe ajo është një indeks që madje edhe opozita vet, dy krahat e saj se tashmë po siç dihet e ndar prej gati 2 vjetësh, nuk është se kanë shprehur refuzim ndaj këtij eventi ose ndaj kësaj
dhe protesta nuk është kundër samitit, pra protestat nuk e zbehen në këtë kontekst, pastaj punë tjetër se si do sillen politikisht, si do protesta është kundër qeverisë, s'ka gjetur interpretohet. Ato kanë gjetur një mënyrë të vetë, duhet të hyjë momenti për ta bërë. Por samiti sigurisht, sikurse e thash, është një nga më madhorët. Mund të lexohet kjo nga ana tjetër si një protest kundër Bashkimit Evropian? Varet si interpretojmë, unë e shoh si një formë demokratike për t'i treguar bëjësëve, edhe në Shqipëri, edhe dertet apo hallet. Si që përmendët ju, edhe eksponentë të djathtë e shohin në forma të ndryshme. Po, ka prej tyre që e lexojnë se do të shihet si një protest kundër BE-s, ka të tjerë që theksojnë se duam t'i tregojmë BE-s që ne kemi këto problematika në mënyrën se si qeveriset vendi prej më së një dekade. Në fakt edhe unë do të isha për shmangjen e protestës të paktën për ta respektuar si event datën 6, shtyrjen e saj në një datë tjetër apo përpara, nuk e di. Po, opozita ka planet e veta dhe shoh brenda kuadrit demokratik leja se është gjetur bile në strategjinë e saj, sigurisht që ato do ta shfrytëzojnë këtë për t'i treguar liderëve më madhor të BE-s se cilat janë vërtet problemet e Shqipërisë ndryshe nga ajo që i paraqet qeveria. Kështu që në këtë kontekst e shoh të justifikuar, por në duke menduar që tashmë gjërat janë të hapura, ai është një event madhor i cili pikë së pari duhet të respektuar, sepse nuk kemi ne luksin të kemi të tilla evente. Madje do të jetë vite apo të jetë pushim për kryeqytetin atë ditë. Gjithçka do të jetë mbyllur. Okej. Ai shumë respektoj. Është çështje sigurisë që duhet të krijohet edhe po, edhe ajo hyn tek le të themi masat që janë ndërmarrë, të cilët përkojnë me rëndësinë e eventit. Dhe nuk ka dyshim, pra nuk ka dyshim që ai mbart në vetvete një rëndësi shumë të madhe dhe duhet respektuar si i tillë. Mirë, faleminderit që ishit me ne në studio. Faleminderit.